Rotary Club Kosova në bashkëpunim me Mërgatën Shqiptare i dhuruan shoqatës Handikos një kontingjent me 253 pajisje të ndryshme për fëmijë dhe të rritur. Rotary Club Kosova në bashkëpunim me Mërgatën Shqiptare për katësisht organizatën Konvoj der Hoftung i dhuruan shoqatës Handikos një kontingjent me 253 pajisje të ndryshme për fëmijë dhe të rritur. Burim Gashi, menaxher i programit Handikos, duke falëndëruar Rotary Club Kosova dhe Mërgatën, tha se një kontingjent i tillë pajisjesh u ka munguar prej vitesh. Është një prej kontingjenteve që kemi diskutuar edhe me Ilirin edhe kolegët e tjerë që ndër vite na ka mungu edhe që ka ju jemi shumë mirë një, sepse e dim që shumë persona më afskuzuar, jo vetëm në regionin tonë, mirë po në Kosovë, janë shumë nevojle. Në anën tjetër, Krenare Pireva Nuqi, koordinatore e projektit Rotary Club Kosova, tha se është e lumtur që ka ndërzuar këtë kontingjent. Është mision edhe vizioni joni të ndihmojmë njerëzit që janë në nevojë. Edhe besoj që ky ka me qenë vetëm një mbas diskutimeve që i kemi pas për bashkë, ky ka me qenë një projekt vetëm iniciues edhe do të vazhdojmë tutje të jemi afër atyre të cilët ka nevojë. Kurse, Sabile Aliu Sahiti, antare organizatës Konvoj der Hoftung, falënderoi rrjetin e bizneseve shqiptare në botë që mundësuan sjelljen e këtij kontingjenti në Kosovë. Po ndjehem shumë e lumtur dhe shumë krenare që nuk keni pasur një kohë gjatë kësaj pajisje dhe shpresoj që shkojnë ata aty ku me të vërtetë ata që kanë nevojë dhe ju ndihmojnë. Pajisjet e sapo ardhura menjëherë i udhëruan disa fëmijëve.